Faleminderit që vjoni të jeni me parfum. Ne do jemi tani në një bisedë shumë të këndshme. Nga kjo studio artikulohet gjithmonë nga artistë shumë që artisti nuk jeton dot pas skenën. Pra ka nevojë të ndjej frymarrjen e publikut, ka nevojë të ndjej të dridhurat e skenës, e sigurisht të mbushet me duart trokitjet e me vlerësimet që merr atje për së gjalli. E gjithmonë nëse i largohet skenës, ndjehet keq që i mungon dhe i rikthehet përsëri. Fundjava që shkoj, pak javë më parë në kryeqytet, Iltrik Tiko ishte kryefjala e gjithë kryeqytetit, kryevepër. Dhe ajo që ngelet pas për artistët protagonistë atje, sigurisht janë duart trokitjet. Po janë disa emocionet të tjera, që janë të forta, e që po të kalojnë edhe 50-60 vite, janë atje në zemrën e çdo artisti, sepse janë unike, shfaqet janë unike, duart trokitjet që merren pas çdo shfaqe janë të tilla, po janë disa emocionet të tjera që i kupton vetëm nëse i jeton. Për shembull, kur ti del nga skena dhe përqafon njeriu tënd të zemrës, nuk krahasohet me asnjë gjë tjetër. E thënë gjitha kjo sepse un pash një super video në social, në rrjetet sociale që shikojmë të gjithë, ku me njëherë solistja e operas del nga perdja, futet në prapasken dhe përqafon birin. Unë u emocionova. Është Ramona Tullumani dhe Boris Metajmene. Mirë se erdhët. E disa ma keni zbukuruar studion? Boris, faleminderit që erdhe. E vlerësoj shumë që je këtu sot, sepse e di që studio. Unë më emocionoj video juaj. Okej, e prisa që mami Ramona të shkëlqente, sepse ja njohim interpretimin prej vitesh tani dhe nuk isha dyshime. Por ai përqafimi i ngrohtë më bëri të lotoj me lotë të ëmbël. Unë di që kjo është tani një përvojë juaj që sa herë mami ka shfaqje ti aty. Jo vetëm shfaqje, po edhe prova, edhe nuk e di, takime të tjera. Ti jete puna mamit. Po. Pse është ke dëshirë ose kur ka filluar? Tani von apo? Këtë dëshirë ka 6-5 vite, që kur unë isha 5 vjeç. Të kishë. Edhe gjithmonë ka pasur qejf që të rrim mbrapa kuintave. Aha. Dhe shoh mamin duke interpretuar. Dhe pastaj kur të ndali, kur të mbaroi nga skena, ta përqafoj dhe të jemi gëzuar që e kam mbaruar shfaqjen. Dhe që ka dalë shumë mirë. Po si duron, sepse shfaqja është e gjatë. Le të themi gjysmëorë është pak, po mund të jetë 2 orë edhe 1 orë. 3 orë. Mbrapa 3 orë. Mbrapa skenës është errësirë. Okej, mund të ulesh diku, mund të pish diçka, po prap janë shumë. Jam mësuar gjatë viteve që kanë kaluar, por nuk e kam asnjë problem. Për mua është shumë qejf të rri aty mbrapa dhe në vend që ta shijoj si publiku e shijoj nga mbrapa. Nuk është problem. E kuptoj. Ramon, të emocionon fakti që atje pas, okej, ke qindra mira njerëz përballë dhe sy që të shikojnë vetëm ty. Po ke një zemër që rri aty pas. Ta bën më të fortë emocionin kjo? E menaxhon mirë? Është për mua si prindër është një kënaqësi e zakonshme, sepse ka ardhur në një mënyrë shumë natyrale. Arsyeja kryesore që tha Borisi para 5-6 vitesh ishte sepse ai kishte shumë dëshirë të rrinte me mua. Kjo ishte e para. Dhe fakti që unë shkoja në prova të gjata, ishin provat para dite mas dite, varesh gjithmonë nga itinerari i produksionit, dhe ky qëndronte me gjyshrit, me tjatin, nuk mund të rrinte me monën. Dhe kjo ishte një mënyrë e imja, fillimisht, që i thoja do vish me mua, të sqeras me diçka, i bleja ato qefet që kanë të mirë, ato biskotat, çokolata, diçka për të pirë. Dhe fillimisht ne në atë kohë që Borisi filloi të vinte, mua ishim bënim shfaqje në Pallatin e Kongreseve. Okej. Ishte 2017, diçka e tillë. 2017 ka qenë peshkatar të perlave, ku bën për herë të parë produksion në Pallatin e Kongreseve. Ku Borisi ka qenë shumë i vogël. Ka qenë te 4-5 vjeç, domethënë diçka e tillë. Dhe kjo ishte kryesor, kjo ishte ideja e parë. Do vish me mamin, me monën që të shikoj në atë kohë ne bënim vetëm në fillim filluam me këto galat e fund vitit. Ishte ato fillimet e borës. Dhe unë e ulja në skenën në sallën e Pallatit Kongreseve. Duke i marrë këto gjërat e vogla dhe e mbaj mend shumë mirë spala e orkestrës tonë. E ka djalin në një moshë me Borisin dhe
Nuk njëherë e pa që Borisi vinte dhe qëndronte me orë të tëra në provat e galas, dhe tha do filloj dhe unë ta marrë njëherë djalin ta provoj se si do qëndroj. E mori njëherë djali nuk donë të rrinte më, ndërkohë violinist, vazhdo për violin, po. Dhe u çudit që si ta mundësi, me gjitho 2-3 orë është e sigurt, me një gjysë morsh në mes, pushim, që ky fëmijë qëndron. Edhe një moment dhe unë, i srita mëndit në prova, dhe e shikuja se si rinë të shifë të këshu dhe hante. Që në atë ko, dhe vetë vetiu, dhe i përqenë, se fëmija me zorë nuk e bëndo, dhe tani sa herë kam unë qfaqe, Mona, do vi me ty, dhe me zi pret atë pushimin, se shdo akti operës ka një 20 minutë që pushim. A i me zi pret dhe thot të blejmë gjëra të mira, Mona, që ti hajmë bashkë. Po, çfarë të pëlqen? Të pëlqen mënyra se si punon mami, se si përgatit rolin, këndon, se si komunikon me kolegët? Çfarë e bën të gjithë qëndrimin tënd të bukur, që ti ta shikosh me dëshirë? Më pëlqen mënyra si këndon, sepse më jep shumë qesh dhe gëzim që ta shoh. Edhe gëzimi që ka dhe atmosfera që ka para se të performoj në skenë, nuk është asnjëherë mërzitur. Ka gjithmonë shumë energji dhe kjo më bën që ta duroj. Edhe ta shoh shfaqjen mbrapa kuintave. Ka ndonjë gjë për shumë, mund të ketë roli i mamit në një veshje që ty s'të pëlqen. Ja thua që shiko, man, nuk gjeje diçka tjetër, mos e vë këtë kurorën, po them unë, apo diçka. Më fjalë, kur ka një gjë që ty nuk të pëlqen, ja thua? Jo, sepse të gjitha më pëlqejnë vëthuese, sepse janë të rolit dhe janë të detyruara për të veshur, nuk ka po ose jo, edhe të gjitha më pëlqejnë. Kjo të regon që je dializuar dhe je bërë ekspert, e kupton që janë të roli dhe nuk të rrën. Po, me qëtë se jemi të rolet, sa roli i ke parë mamit në 5 vite? Të gjitha. Të gjitha. Ka një që të pëlqen më shumë? Po, thuaj se më pëlqen të gjitha, po tani që më pëlqen më shumë, më shumë Angeli ka që e ka bërë... E fundit. Po. As një avë, para 4-5 ditë. Po, shumë pak ditë. Ti kur e shikon mamin të interpretoj, e kupton edhe shfaqen, tregimin, subjektin e asaj që interpreton, apo vetëm të pëlqen performanca, jo që mami shfaq? E kuptoj se për çfarë është opera, nuk e kuptoj gjuhën që flasin, se nuk e di, si gjuhë e kuptoj të gjithën, opera se për çfarë fletë e tjerë, dhe më pëlqen mënyra si performon. Të gjitha. Unë ja tregoj për para subjektin. Bisedoni. Që po bisedoj. Okej. Ti tregoj gjithë historinë. Dhe bile se Suar Angelika ka qenë një çik dhe më e vështirë situata, sepse është vërtet rol shumë i rëndë. Dhe Borisi është dhe në djeni të gjithë historikut dhe të gjithë atë djeshmërisë time në lidhje me këtë rol. Se nga që ishte shumë i rëndë për një nënë. Kërkonte. Dhe kërkonte një, do thusha, një mbirje të trurit që të ndante Ramonën nga roli, dhe kjo gjë ndonte një farë kohë, dhe unë nuk e kisha provuar më përpara, sepse nuk kam pas asnjëherë ndjeshmëri të tilla ndaj roleve, kaq të rënda, domethënë, dhe kaq të thella. Ka qenë ndjeshmëri sipërfaqësore tek unë si Ramon, dhe gjithmonë ajo këmbgulja ime ishte që të publiku të hynte shumë thellë roli. Dhe kishte qenë gjithmonë roli i femrave, të cilat vdisnin për një smundje, për shumë arsye. Po një nën të vriste veten për djalin, këtë se kisha provuar. Ne u desh një farë kohë, derisa unë arrita të mësoha me këtë rol, dhe arrita të shkëpus nga Ramona. Të distancohesh. Të distancohesha. Dhe në gjithë të kohë, familia ime ka qenë gjithmonë prezente. Dhe edhe Borisi pa tjetër, sepse ka qenë me mua edhe në prova. Po ju ka bërë mirë. Fakti që diskutoni të regon që je një mami shumë e vëmëndshme dhe nuk më takon mua të them. Po fakti që ju e diskutoni subjektin dhe gjithë shka, para përgatit të gjithë situatën për të gjë, është për të vlerësuar dhe duhet të bëj gjithë kosh. Më të regon pak, ti ke dhe një motër, ju keni dhe ëmbëlsirën e shpis, këshu i thonë zakonisht. Mendojnë që kur të bëhet motra 5-6 vjetë që do rrinë në opera? Aj sa, mi përpiqesh ti ta njohësh motrën tani, pra është ajo pak më e paduruar se ti apo jo? Varet të do ketë durim apo jo, dhe është pak e lëvishme. Ashtu është? Nuk është se rri urt, ullur dhe ashtu si duhet t'jesh në opera, duhet t'jesh, nuk duhet të bësh zhurma ose kavakatësh. Por mendoj se mund vi, ndoshta, varet në çfarë moshe. Zonisha shumë i vogël dhe duroja, ajo ndoshta kur tjetë 5 vjeç, mund të mos duroj, mund të fillojë të qaj, të bezdiset,
por mendoj se edhe mund të rrij. Gjithsesi jemi të gjithë të ndryshëm, kështu që është okay çfarëdo që ajo të zgjidhë të bëj. Apo për rënë parë që ka parë Boro i vogël fare ka qenë fiks sa Nicole, sa goca ime, sa vajza ime. Vërtet, po, dhe ka qenë opera Rigoletto në Teatrin e Operës dhe Generalia u bë me publik. Me publik, me fëmijë. Okay, po. Dhe un thash të vi të shikoj vetëm një akt sepse ishte shumë i vogël. Po, do të qëndronte kur 3 orë e ca sa gjithë opera Rigoletto. Dhe e mbaj mend që ul në karikën e sallës dhe atë një akt të plot un e kisha përballë dhe shikoja dhe ai rinte, kishte vendet duart, ishte shumë i vogël. I rinin kështu duart. Po. Duart fare. E po un gjykoj që duhet të jetë një super fuqi që shikoj. Kjo që do themun tani, ndoshta është e vërtet apo jo, po une besoj fort që ne në genet tona, në mënyrën se si trashëgojmë, trashëgojmë ca emocione, përveç se trashëgojmë gjurën e flokëve dhe tipare, trashëgojmë edhe ca element që nuk duken. Një nga këta elementët mund t'je talenti. Që unë besoj që opera dhe çdo institucion që e lidh me operën, që të vjen dashuria natyrshëm, jo vetëm nga mami, por edhe nga gjyshi, edhe nga gjithçka të ka treguar mami. E beson ti këtë apo jo, thua? Unë mendoj se ka lidhje, sepse jemi një të gjak. Edhe mendoj se trazohet çdo gjë. U thua ti shokëve apo nuk e di njerëzve që artisti Ramazan Kovaç është gjyshi? Apo ja? Nuk e kam thënë njerëz, thjesht ato e din që unë di të këndoj. Opera? Ti të këndosh opera? Po si s'ma thua? Edhe që mami im është soprano. Edhe në një herë bëjmë kështu si kallata që të qonë a këndo, sepse na që jam po thuj se më i veçantë në klasë, sepse ditë këndoj se nuk është rallë. Shumë është rallë, po. Që të dish opera. Edhe këtë e dim dhe jam po thuj se më i veçantë i klasës, po nuk i kam thore asë njërë për së gjyshin. Kjo është një super fuqia jote. Po më trego pak kë pjesë, ose si thot mami, si është zëri jote? Vetra. Zë baritoni? Po. Okay. Duket gjëja tani pritim shumë. Mirë, okay, po. Ca element janë? Po, zë dramatik. Çfarë të pëlqen të këndosh nga pjesët operistike? Guarda che luna që ka kënduar në pushim. Ato mund ta këndoj më mirë, të tjera nuk mund të di. Po Guarda che luna e di dhe e këndoj mirë. Ajo më pëlqen dhe mua shumë. Nuk e qep të ma këndosh. Edhe është më ser natyrshme të kishte kush, do kush, do kishte edhe unë, do kisha të vijesha para kësaj pozite. Jo, edhe unë. Më fal, edhe mami. Më fal që të vendosa në këtë pozitë. Unë di që përveç se në skenat që janë në Tiranë, ti e shoqëron mamin edhe jashtë Shqipërisë, që do thot udhëtim, që nuk është asë njërë gjyzorë, është gjithmonë më shumë, që do thotë mos të jesh në dhomën tënde, në krevatin tënde. Okej, hoteli është mirë, shumë mirë, po prapë nuk është krevati jatë. Të lost kjo, apo, me fjallë, ne të rritur të themi, po kjo është sakrificë, o do të ndjek nga mbrapa unë është sakrificë. Ti e mendonë si sakrificë, apo e mendonë ndryshë? Unë e mendoj ndryshë, sepse e mendoj që kam qef, kemi ardhur për diçka, për mami që të këndoj një operë jashtë shtetit, dhe nuk e kam problem fare dhe me zifret. Vërtet? Nuk e mendoj që hajde shkojmë, të kalojmë, të ecim të gjithë që të rimërhat. Mendoj për shef dhe jam shumë i gëzuar kur e marr si njoftim që do shkojmë. Po nuk të shqetëson fakti që njerëzit që do të takosh atje nuk flasin gjuhën tënde, nuk flasin shqip. Okej, mund të komunikosh në anglisht, nuk kam bindjen. Por nuk të shqetëson fakti që do të takosh njerëz të panjohur. Ajo më shqetëson pak, sepse nuk e di dhe gjuhën shumë mirë. Po, përse prapë nga kam shumë problem, sepse kam dhe mamin, që mund... Po, mund të kemë par problem, përse prapë jep shumë i gëzuar, kur e marrë vesh. Pra, më mirë t'jesh me mamin edhe largë dhe me njerëz të huaj punë madhe, si sa t'jesh vetëm në Tiranë edhe mamin në shfaqje. E drejtë, jo. Më trego pak për super shfaqen, ishte si përmarje gjigante në teatrë, në operës edhe për ty kam bindjen. Si shkoj, e kem parë vetën tani. Po, po. Se duhet një distancë gjithmonë, pas një super roli kërkohet një distancë. Ashtu është, dhe në faktë unë kisha dy super debute këto ko.
E... Ishin vërtet super role. Në qoftë tek Atila, që ishte tani në fund të nëntorit, nuk ka kaluar shumë kohë për të qenë një debut. Po. Dhe tani direkte në shkurt filloi Suor Angelica, që është prap një debut shumë i rëndësishëm. Dhe kishte edhe këtë shtesën e rënd të ndjesisë emocionale, dramatike, që vërtet ishte shumë e fortë. Dhe ka dhe një gjë që u mundohem që rolit t'i hy shumë thellë, nuk i bëjt dot në mënyrë si përfajsore. Dhe tek Oda Bella, pavarësisht që ishte një femër luftarake, që kishte shpat në brez gjatë gjithë rolit, gjatë gjithë atyre tre orve, prapë se prapë unë mundohesha të hyja në ndishmërinë e saj, në çdo emocion, në çdo negativitet, çdo mërzitje të saj, çdo urrejtje, gjithçka. Pavarësisht që ishte një rol pa kuadrat, e quaj ne. Pa kuadrat. Kurse Suor Angelica, pastaj në qoftë se nuk do ishe brënda saj në çdo fjalë, në çdo notë, do ishte një rol si të gjithë të tjerët, i zakonshëm, apo një rol që kalon, që bëhet dhe kaq. Jo, do me të Suor Angelica, për mua është një super rol. Vërtet nuk është gjatë, sepse në skenje vetëm 50 minuta, gjithsej. Vetëm, si e thua, vetëm 50 minuta. Se zakon janë 3 orë për... Janë nga 25-50 minuta një akt, që që do të quash 3 akte nga ajtë. Kësa ishte vetëm një. Okej, mirë, po 50 gjithsesi nuk janë. Nuk janë pak, ashtu janë me intensitetin e... Ashtu është, e këtu e ka të vështirësin, të përfshim brënda dhe anën emocionale pastaj, dhe anën dramatike të rolit, dhe kjo që sa po thash që duhet çdo notë, çdo fjalë ka një kuptim dhe ti problemi më i madh është që duhet ti t'ia tregosh publikut që çdo fjalë e imja ka një kuptim. Se okay, unë e di. Se unë kam 2 muaj që i rrim me këtë rol. Po, jetoj. Po, si ta kuptoj ti? E drejtë, shumë e drejtë. Po kjo të lodh. Gjithsesi unë gjykoj fal eksperiencës, mund ta bësh këtë distancën që më the pak më herët që Suor Angelica është atje dhe Ramona është tjetër gjë. Po. Është e vështirë të lodh, ndoshta mund kërkoj edhe ndihmë, po gjithsesi të kërkon një far kohë. Kërkon kohë të mësohesh me të gjitha të dramën e rënd të saj. Dhe të arish që edhe ulërimat e fundit të ishin vërtet ulërimat e një nëne që kërkon atë djalin e saj. Dhe kjo do shëtë pa tjetër që të përcillej në skenë, tek publiku, pa tjetër. Po mendoj që rolet që ju ndërtoni dhe ngrini, i mbani me vete, le të supozojmë, edhe pas 5 vjetë është, ti mund të interpretosh për sëri Suor Angelica. Pa tjetër. Edhe pas 20 viteve. Pra është rol që ti e mbanë, jo vetëm kjo dhe të gjitha. Do doje që ta kishe Suor Angelica në përsëri? Po. Vërtet? Do doja, po. Pavarësisht që është e rënd? Jo, nuk ka problem. Pavarësisht që është e rënd, është rol dramatik dhe është rol që i përshtatet vokalit tim. Okej. Dhe është e re në repertorin tim dhe me që është e re, duhet pa tjetër që të bëtë sa më shpesh. Po, të filloj tani të bëhet siç është Traviata, siç është Rigoletto, siç është Peshkatar të Perlave, Leila, ose Bohema, Muzeta. Jo, mendova mos do të distancoje nga kjo pesha e fortë e emocioneve, mos doje ta lije në gjumë. Në fakt, kështu kam menduar në fillim kur e mora, që do të thosha unë do ta bëj tani, po unë do të distancohem nga ajo, sepse është vërtet shumë e rëndë drama. Por kur e bën tënden, pastaj thua jo, nuk ka problem. Tashmë është e imja dhe unë e shfaq në momentin e duhur, në kohën e duhur. Pastaj kushta që suksesi është i lehtë. Duhen bërë gjëra të forta për të qenë më i miri e më e mira. Mendon ti kështu? Është problem vet. Mendon ti që duhet bërë gjëra të rëndësishme të forta për të qenë më i miri? Po. Pra ti, te klasa, te shokët e tu, je më i veçanti se të tjerët nuk e kanë zërin tënde, nuk e njohin operën si e njeti. Çfarë duhet kesh tjetër për të qenë i suksesshëm, për të qenë i arritur, nuk e di, nëse ka një fjalë të duhur. Duhet kesh guxim, të bësh gjërat, jo që ti bësh me pretese të tjera. Dhe duhet kesh forcë që të përballesh me gjërat në botë. Sa djali zgjuar! Unë mësova që ti bën edhe një emision në radio, pra e kupton këtë që bëj unë, punën time. Po ashtu, sa po më tha, që ti ke një zë të fortë, të fuqishëm, që premton shumë.
E ty të gjithë të kam pyetur të bërë si mami apo si babi, jam e sigur. Unë nuk dua të të pyes për këtë gjë. Se ka ko. Ka ko e ka, e u sa mëndje do ndryshoj. Për më tepër teknologjia sot për ndryshon shumë dhe unë e shof të paktën. Fëmijët e mi duan shumë këto gjërat që lëvizin vetë. Nuk e di nëse të pëlqen edhe ty kjo element teknologjik apo të pëlqen më shumë të rish 4 orë duke par mamin të puna. 4 orë duke par mamin, nuk e kam qef shumë teknologjinë, mund të rish me telefonet e tjerë, po... Jo të rish me telefon, po të kryosh një robot të vogël, ose një aplikacion, e ke përësysh të mendosh kështu si... Jo, sepse jam mësuar që të rish me mamin dhe jam mësuar më shumë atë dhe ndihem kam më qef dhe ndihem më mirë. Unë kuptoj që të pëlqen më shumë arti, se sa telat, hekurat, kompjuteri. Po a i ka dhe një, ka hapur një kanal në YouTube. Shiko! Ku aty edhe të gjitha eksperiencët e ti gjatë të ditëve të ndryshme, javëve, muajve. Si të gjeju në aty me Boris? Me Borni. Borni Metal. Okej, sa po të dalim nga kjo studio, do të subscribe direkt. Jam shumë kurioze. Shumë lumtur për këtë fakt. Jam shumë kurioze të shikoj se çfarë ti bën atje. Si të erdhi ideja të hapësh një kanal? Ja, shiko, për këtë e kisha, mosha juaj edhe më të rritur, e kanë diku tjetër mendjen. Praktikisht, më ka ardhur ideja vetë, por pasaj e kam hapur kanalin me mamin. Praktikisht, unë emri nuk e kam Borni, por emri ka një kuptim, që është bashkimi i emri tim e motrës time, Boris Nikol. Nikol, osa bukur. Edhe është bashkimi i dy emrave, pasaj mbi emri është njësoj. Ama kanalin e kam vërë me mamin, por si ide më ka arrë vetë që të bëj video, edhe të bëj video për shef edhe... Mami e ndimoj vetëm në lidhje me këtë hapje në kanalit që të duhet pa tjetër print. Edhe për emrin. Por në fakt të dajnë edhe për emrin, po mi. Po, edhe për emrin, sepse nuk doja që t'ishte Boris. Në fillim, sepse nuk e dija se qëfar a i do realizon të aty dhe e kisha pak merak që të identifikoj pikrish për fmin, që është a i. Dhe më pas, me të gjitha këto programimet, ndarjet, meret me babin e vetë, sepse unë nuk i marvesh. Të kuptoj. A i duke qenë që është nga anë tuaja, dhe ta, diti ti ndaj, ti bëj, dhe ndimon, Boris aty shkon. Po më trego një video që t'len të tregojt, ose më e bukure që t'pëlqen ty që e ke në kanalin tënë. Ku kam shkuar në një film, sepse unë kam shkuar në disa filma, dhe jap, a e kam pëlqyrë filmin apo jo, rrushtimin që kam bërë, po përshypje, ose ku kam shkuar ja shtetit, zdo dit kam bërë nga një video, që të fa kam bërë gjatë ditës, për zdo video ka atë kuptimin e vetë, ka e disa video që mund t'jem për shef, ose mund t'jem video normale, që mund t'jem më shumë më pak, nuk majnë më shumë vëmëndis e tjera, por përse prapë, bëj video që të regoj ku kam shkuar në një vënd interesant, në një uhtim, edhe gjërat e bukra që më pëlqej unë që ti nëzirë nda. Unë mendoj që ti, okej, bëjnë gjërat e bukra që të pëlqejnë ty, po ja të regon të gjithve në YouTube, edhe për të dhe një shëmbull, edhe për të treguar që shikosh mirë të shikosh këtë filmin dhe mos të rish ku e di unë duke lozur Fortnite, po kam kotun. Ose është mirë të shikosh të vizitosh një muze, nuk e di nëse shëtit jashtë dhe shikosh edhe diçka që është muze apo diçka tjetër. Pra, është ky qëllimi jot që ti tregosh moshatarëve dhe ata që janë më të rritur dhe më të vegjël, që është bukur të bëni kështu gjërash apo jo? Ti nuk do të japësh mesazhe, ti çdo të tregosh çfarë bën ti. Ky është qëllimi im, sepse në çdo video, në fund të videos, sepse është video që tregoj ose kam shkuar në një vend, një muze, gjithmonë jap një përshkrim dhe shpjegim që a më pëlqeu filmi, që ose shkoj në një film, a më pëlqeu filmi, që fakis të pjesë të bukur, dhe të shkojnë të shofin dhe ato, sepse të ngjirin të knaqër. Se nuk i bën pak marketing mami, shfaqeve të mami ti, të shkosh në prova atje, disa mund të shesi kjo, e disa likes mund të marri, atje kur mami bën grimin, kur vesh kostumin, kur të bërtet ty në njerë, po i ko Boris, apo nuk e bën mami këtë?
Jo, vetëm në një herë këm kanë një gjë që... E, ka tension! Shpejt, po, gjitha kemi atë. Po, është normal. Ka që mere këta të produksionit të teatrit dhe janë gjithkonë me video, me gjëra dhe... A i është gjithmonë si më i të rritur pak. Në një herë që mund tjetë në një shfaqe që mund tjetë private, dhe më thë që qofse nuk është në opera dhe nuk është në kameraman, me xhirime, unë mund t'i bëj një video, kam bërë disa herë dhe kam treguar, sepse nuk ka kameraman që ta kenë video gati ose fotograf, ta shohë që si ka dalur dhe ndonjëherë qoftë se nuk ka qenë koncert si në opera me shumë njerëz, kam bërë disa herë video. Super. Po e di çfarë, okay, kameramanët, operatorët kanë optikën, kanë syrin e tyre që shikon në mënyrë shumë profesionale. Po optika jote, syri, se si e shikon ti një gjë, mund të jetë shumë e veçantë dhe njerëzit mund ta pëlqejnë shumë sepse është ndryshe. Është e bukur ndryshe. Po motra është pjesë e kanalit? Po, po. Do le vënde po. Po. Çfarë bën modra? Këndon? Vizaton? Ndonjëherë. Vërtet me kokë. Ndonjëherë më shef mua kur rregulloj videot, i rregulloj. Edhe ndonjëherë më zgjend një muzikë që mund t'i vendosë në video sipas preferencave të asaj, për shef. Ah, sa bukur. Unë ndihmon ndonjëherë për rregullimet e videove, kot, për të shje. Mundohet. Kush është projekti i mamit më i madh që ka tani në mendje, në plane, në punë? Ta ka treguar? Mami ka shumë projekte në mendje. Nuk e di, po ka një shfaqje që do e bëj së shpejti. Ti tregu ka të gjitha mami ty? Shumë mirë. Ka një shfaqje që do e bëj së shpejti edhe mund ta thot vetë, sepse nuk e mbaj mend emrin. Por... Po, po. Për Bohemë, okej. Për Bohemë, ka disa shfaqje tjera që nuk mund t'i them. Çdo gjë ma thot që se ka një shfaqje që vjen së shpejti, sepse ma thot që do rish mbrapa me mua në Quinta. Edhe unë kam qejf vetë i them që se keni një shfaqje, do më thot edhe gjithmonë më thot. Edhe më thot edhe do ketë ka fëmijë kjo shfaqje? Ka fëmijë të ketë rida jetë. Të ketë njëjtën. Po. Na sa mirë. Mishmërisit po, ashtu. Kuptohet. Ashtu ndjen ai. Po. Kur do vi Bohem tani ta ka thënë? Ja. Ta thot mami. Nëse na e thot. Po, në prill, në datat e sakta akuma nuk okay, e di, po që është në prill. Është e dashur si vepër? Është e dashur shumë për publikun tonë. Si po, e di, po them për ty. Unë do ndroj prap... Nga emocion. Dhe se jo, në do shkoj në rol tjetër. Sepse deri për para pak kosh, kam bërë muzet në La Bohem. Tani do jem Mimi. Tani ndroj rol. Si është Mimi? Mimi është më e qetë, më e urtë. Okay. Kurse muzeta është shumë lozënjare. Edhe është më e thjeshtë. Duke që më lozënjare, bëhet më e thjeshtë. Kurse Mimi është goxha më e thellë. Po si është ky ndryshimi? Kur ti e ke interpretuar me fjalë e një rolin, tani do fillosh të shikosh me optikën me rolin tjetër. Me rolin tjetër të ngatron apo jo? Jo, thjesht je fokusuar tek dikush tjetër. Okej. Okay. Nëse deri dje ishe fokusuar tek ky rol, që është një rol që ti tashmë e njeh mirë, a i fshihet edhe fillon fokusimi totalisht tek një gjë e re. Okej. Okay. Që të realizohet sa më mirë. Nëse këtu unë dyshoj që është dhe eksperienca pjesë e gjithës që ti mund të devijosh, po tjetër. E drejt. Okej, pas ke punë përpara. Ç'përpara erdhi? Po ca muaj që kam vetëm punë të re. Shumë, po mirë. Kjo është një element i bukur them unë. Po. Dhe sidomos kur je i ri, nuk ka zgjidhje tjetër, sepse ashtu është, do jenë gjithmonë nuk ka rivënie, është gjithmonë debut, derisa vjen një pikë pastaj që janë disa role që janë të tuat dhe ti vetëm i riluan. Në bisedat që bën me mamin, ta ka treguar rolin e ëndrave. Se ne gazetarëve mund na e ketë thënë ca herë, një herë tjetër, po ty besoj ka qenë i sinqert kur ta ka. Po, më ka treguar shumë role që mund i ketë ëndra, ka pasur Atilën që e ka bërë, Suar Angelikën që është një rol shumë i vështirë që edhe atë e ka bërë. Për pra mami jo të ëndrat i bërë realitet. Po. Okej. Okay. Ani nuk e di e ka një tjetër, por gjitha ato që mi ka thonë mua që i ka menduar, i janë bërë realitet. Ani mund të ketë ndonjë tjetër, së shpejti. Ju duhet pini ndonjë çaj bashkë dhe ta tregoj se kush është tjetri roli. Roli i ri, tjetër. Edhe një pyetje dhe s'do të bezdis më shumë. Kush t'i jep këshillat më të mira? Si mendon ti, mami, babi, gjyshi, nëna, kush? Mami është pak më e mirë në këshilla, edhe është pak më e shpejtë, do të thonë që hajde e bëjmë, është pak që të gjithon më shumë. Edhe
Unë them për disa gjëra është mami, për disa gjëra tjera është babi, dhe me thonë unë i kam të ndarë, mami, babi, gjyshe, gjyshe, nëse mami është më e shpejt, babi është pak më javashi dhe e bëjmë, okej. Gjyshi, okej, e bëjmë në moment, gjyshja në regullë e bëjmë, dhe me thonë, janë i kam të ndarë gjithë. Pra ti e di ku të drejtohesh në mami, si pas situatës e, si pas situatës apo me ndimit. Në kam lirë të gjithë, po pra, ja, këtë po mendoja, ja, e di ke, okej, më pëlqen shumë. Dhe në kaq pak sa bisedova me ty, kam bindjen që të gjitha sukseset që do vinte këty në të ardhmen, do dishti menaxhosh kështu, shpete, bukur. Oh. Jam e sigurt për këtë. Ju falenderoj shumë që rezervuat kohë për ne, që na treguat shumë gjëra të bukura, do bëj subscribe tani më një herë dhe do ndjek çdo video tënde. E do takohemi prap kështu në këto situata. Faleminderit dhe shumë suksese. Faleminderit shumë. Miqtë e Parfum, ne do ndalojmë këtu për një hapësirë publicitare, pas pak do jemi përsëri në studio.